어? 얘가 제비가 페이밍이야. 어? 얘가 제비가 페이밍. Sfera shnushta, të li me gam, shnut. Ne shnushta me gam, li. Shushtu të lojnë me li me gam. Saj, që shtu. Të dresu me gam, që me nëveq. A sa forë të gjena shtu? Me dresu? Që shtu? Hallo ja. Çka? Ja shumë ke bru. U, sa ke bër këtu? Jo, vëlla. Kush është shumë? 2000 lok më kjo se ashtu. Jo, jo. Po ko flok të mua shumë ko bru. Po bru da vadi se unë shoj Shesta pa ushoj. Që kaq? Heke, heke, heke. Pare, fred pa, fred pa, se zvon pa ujka. Po do të ujpa tjetër, brud. Po ki ka flotet roshë, do një asë në... Brud, unë vetëm pak, se pas e më rinvet, se në gjata dhe rinvet, vetëm pak, do që... Po përdo, thash milion shlu, milion flokët, apo më kumëtosh për thamë? Po për shlu. Hajde. Po për këtë poshtë? Jo, në mrapa. Ashtë. Që edhe shtu, që shtu në kokë që në qafa ti. A ma gjellin se shko? A pjese ta? Shko laj dur të edhe shumë është. Që ha? Në në. O, për mos, dretoja. Ama kanı yazıyor.